Kalaja e Prizrenit gjendet në juglindje të qytetit të Prizrenit. Konsiderohet simbol i qytetit dhe element me rëndësi në identitetin kulturor të Kosovës. E ndërtuar në një kodër të lartë, në një ambient piktoresk me lartësi 525 metra mbi nivelin e detit dhe në një pozitë jashtëzakonisht strategjike. Kalaja ngrihet mbi qytet, sikurse edhe mbi luginën e thellë të Lumbardit dhe rrafshit të Dugagjinit. Kalaja e ka fillet e saj në periudhën e parë të qytetërimit të këtij rajoni, në parahistori, me një zhvillim të vazhdueshëm në periudhën bizantine dhe osmane. Është përdorur ekskluzivisht si kala deri në vitin 1912. Hulumtimet arkeologjike në këtë lokalitet për herë të parë filluan që në vitin 1969. Kalaja tani është dukshëm e dëmtuar dhe është në listën e vendeve për mbrojtje të trashëgimisë kulturore në rrezik. Një rrugicë nga qendra e qytetit të shpije në Kala, rruga zgjat 15 minuta ecje në këmbë, dhe ju mund të kënaqeni me pamjen e plotë të qytetit, të fotografoni apo thjesht të shikoni lindjen e diellit dhe perëndimin.